って言って、めっちゃ言って që ka përna shurben? Kam ju jap një shurbes shumë i bukur që është që vjen ka qifti. Nga qifti? Ki është një likuar ka qifti. Ju e bëmi këtu. E bëmi këtu. E është i bën me pireti, a thonë. Është një agrum si limuni. E na bëmi këtë likuar që është shumë i bukur. Ta shiojmë. E kam e pirvomi. Po. Na nive me marmi edhe një krustur. Një me qëtë. Që është tipiko qiftit. Ja me vete e marrë. Përveç ushqimit dhe pijeve tradicionale të tyre, tavolinës hijeshin i ashton edhe muzika. Jam kam shumë hare se ultim bashk. Faleminderit shumë, edhe ne. E, nani shtimi në qik, në qik i zlikuar pireti të kjelti. Të kota të qelti. E, të kota të qelti. E, pra, kam e pimi bashk. Se jemi vlezir e duhemi mirë. Jemi shqiptar. Jemi, eko. Shëndet. Shëndet për shqiptarët. Shëndet për Kosovën, për Qiftin, për Kalabrin. Për të zirë. Për gjithë. Gëzuar. Rok të përrija. Këtë likuar, ka me pimi, e ka me bëm, ka me hame bashkë me këtë. Në pëlsirën. Ki është i ëmbilje, si jemi të ëmbil na. Arbresht e shqiptar, na jemi tëmbil, e kam i shurbis e tëmbil, a du me din tëmbil. Jemi shëshet. E. E kupton? Jo, kupton si një... Cukër. A, cukër, cukër, e. Ava, ki është tipiko të qiftit, e ja thonë krustull. Ka, tu ka marmelat këti fruti, këti fruti, e ka edhe një qikë qikulat. Nëse do mu dhe përvosh. Po, përvoj. Vetë se, ka të qashë kështu. Qahët. Pra, do të përvosh? E përvon zonja. Zonja e përvon. E nani që e ka e pi, alora, bëmi kështu. Hami, pimi, e këndomi. Shumë e shishme. Allora, këndomi një këngë që njohën gjithë këtu, e forse e njihni edhe ju. Aji e di. E kënga që si duket i madhe i vogël ja njojnë vargjët e melodin, në shëshron edhe kësa hera. E lulle, lulle, e lulle, lulle, matë, matë, e u pirti, e u pirti dalle patë. E dalle patë, e dalle patë dhe viriteta. Se zomra ime, se zomra ime jeti vetë. E lulle, lulle, e lulle, lulle matë, matë. E u pirti, e u pirti dalle patë. E dalle patë dhe viriteta. Se zomra ime, se zomra ime jeti vetë.